knaqi, po qarja qna knaqi. Sa të deshte moj lal ka ty, edhe une i thonë bekimit, sa të deshte moj lal ka ty, qaq, sa që nuk t'la me bo ambëlsinën. E ka pru komplet materialin, beka, po. Me bo ambëlsin me molla. E molla të pjekne. Mirë, po mi shtë nderuar, ne nuk po e lajmë bekën momentalisht tash këtu me e pregadit, mirë, po u mbesim borç, që beka gjithsesi në kuzhinën e ti do t'a përgatis këtë ëmbëlsirë dhe ne do t'a transmitojmë natyrisht. Mirë, po bekën pëllo rikë valzo zemër, kënaqu, se sarmat bolë që i ki bo. Ju që ka të buqë? Ku, sot bukra, jeni në vitrin ju kësha qitë. Adin si ato, si ato kukla që qitë në vitrin, që që ashtu i kësha qitë, edhe këta djemë të dishka po zjetë, hishëm të mirë, ma shëllë i koftë. Ne hatë që a ki bo këto? Këto, po? Një pite me djath. Pite me djath? Pa, edhe me gjizë. Me vaj u liri, në lujnë petë, në të rëshitë me djath. Prej kushit ju në bo pitet me vaj u lini, po shatë nuk? Po. Ti ki qef? Dikë shikon qef. Dikë ush, ane. Unë e kom qef me vaj u lini. Oke, okay, shumë mirë. Dhe më thë, edhe këtë, që kjo pite qëto, kam u pjekë për mësafert, kanë me hungër. Mirë, po edhe këtë, umbesim bërë që mi që të ndëruar do të përgatis në hati njëherë komplet, 2-3 lojet piteve dhe ju do t'i keni në kuadrë të edicionit që vjen, edicion kjo që do t'jetë kryesisht me ushqime tradicionale. Këtu o pjekë. Sa mirë. Tani mi që të ndëruar, do të doja që të falenderoja, jo vetëm sponsorët kryesor, po Drafkën, Komoditën, Prince Coffee, Bankën Ekonomike dhe Coca-Cola, por do të doja të falenderoja ata që personalisht kujdesen për mua Armend Gashin nga Vogue Hair, që ishtu që mi halakot flokt mi bën flokt e tremta, Ylka Bradën e cila për kujdeset për lukun tim, dhe më thë për veshjen time, falemderit Ylka shumë, se tonë pëmë thujnë ma dopt për duke shpeqi për të vesh Ylka, falemderit shumë, edhe normal që ndresa jeme, e cila më lynë, për ndryshe punon të Arta dhe Nagipin, dërso Artën dhe Nagipin falenderojmë edhe për kujdesjen që ja bëjnë Olës dhe Anës gjatë komplet sezonit 2015, janë kujdesur për lukun e tyre, të më themi që Olën, një 10 vjetë ma tre e keni bo. Halal ju koftë. Qishtu? Në këto qaste, unë do të dëshiroja që taftoja një evlat timin që e kemi pas me vitet tana, pjesë të diçka pozijet, mirë po masa nej nga të rathtoj se dha ojës po më i bre muqu, obre shumë jo mi lodhën, obre shumë po kënoj natën, obre anej, obre anej. Edhe ne u desh ti themi lam të mirë Denik Prizrenit me zemër të thyër, by the way. Mirë po, i themi e vladit, mirë se na vjen prapë këtu, edhe... Mirë se gjej. I kemi thonë bjerë diçka prej Prizrenit, mas i vesh donë me pru bjerë diçka prej Prizrenit. U e tha unë e tha që tash Brishtini, jo më ka rriveq për shkoj tha të Fellini, tha dhe pi marrë do ambëlsira, edhe Fellini ja ka pregadit aqë bukur, disa ambëlsira këtu. Që që tu janë? A i ki zgjedh dy janë, tri, qato, plot paska, Zdise shumë i kanë qëra, një, dy, tre, katër. Nisë unë zdisi e në kela kësi me peshka me si që janë, po që to omel që janë i bi. I di. Edhe, kur i kom thonë, Denikut, qëre, a ki me knu dikon për vit tri po, tha ko me knu me 31-tin edhe me të njontin. Jo, me të njonin. Me të njonin, thash që a i djelaj me të njonin? Me të parin. Me të parin të 2016-ave, tha. Për ndryshe, qka do të kënë... Jo, kalëzëm njëherë për Prizrenit. Cili është ushqimi kështu tradicionali Prizrenit? Qebapa. Qebapa t'i hajna në pejt e buqyku. A ta shkodhe a ne, po dhe kodhe a ne, sa a jetë mira. A ta është Prizren li thënë, këkë me qebapa tona s'ka. Qonë për jonë të qa, me të buqukët s'ka. Vuqët të nalit qka, me su gjukë tonin s'ka. Ata, ani Gjakovart. Ani Gjakovart, kur tojnë mësë nani në bisari. Që shkesh bisari?
që e dhe që e Skënderbegi ka dollë prej Gjakove. Nese, këta jonë, a jeni halon nërpej ju? A dërështatësha. A dërështatësha, shqyrë zotit. Mirë, Denik, për pas që bapave, ti smerve shfort ka kuzhina. Se mi vetë mamën tonë, kishë ditë shumë me kalëzu. Në na e me dinë shumë sen e tjera, po në di veç me knu, që po kështin. E që ki me knu, pra? Vështë të di që... Mirë, që a ki me knu zemër? Du mja nisë me do kongë Gjakovare. Dojla me shetit në bashkë, pashtë një pëllumë të shkrumë. Po ku ishi jena, shka? Po, veç mësë jak në visarit një me gërsheta se adin e ka harru kronin. Okej, tjetër? Dojlim ka Shqipnia mesme, me lullet bukra ka Tirana, pas të e vazhdojmë. Okej, shumë bukur. Atëherë, Denikun në skenë. Halim dhe.
dëshpëru, jam e jotja prapte du. Mos përri dëshpëru, jam e jotja prapte du. O shop, ma ofroni kotem, se jo më beri, ta më lëkoj që të botem. Sot të bush një gota, deri në agim, dri dhe vashë o shtati, veç për qepin e ti. O ti djallë me klarine, te zma këtë zemën e të shkre, o kitar ti mos pusho. Sonte ajo tjetrin po edo Sokke më dihmoni Ti haroj të hale Me të bitu pani Edhe mos të dale Sonte ajo tjetrin Po edhe dhe to Zemre i me njera Qa ne po hajto Sonte o shok, ma afroni gotem Se ajo më bëri, ta malkoj që dhe potem Sonte bush një gota, deri në agim Dri dhe vash o shtati, veç për qepin ti O ti djallë me klarine Dhe isma këtë se marit të shkre O gitar ti mos busho Sonte ajo tjetrin po edo Shokë me dihmoni Ti haroj të hale Le të bitu pani Edhe mos të dale Sonte ajo tjetrin Po e në dato Mos të drejme mjera Arë maestro Po valzojmë, po knaqemi, e njoni veç u më t'y gatu. Qa o bënd, qëtash? Pite me spanaq. Pite me spanaq. Qa i ki qita aty? Kës. Kës, vo, djab, e ki qitë vo, djaf, gjithë, shka qasmës. Ani në hatë. Në hati, në hati na e njojmë që din me gatu mas miri. Pite me spanaq, pite me mish, pite me djaf, me kungull, besa e bënë shumë të mirë. Kështu që në hati po vazhdojnë dhe në këto qaste dua të them se kësaj ndejës tonë këtu, këti ahengu këtu të 2016-ës, i mungojnë dy njerës që unë shumë i du edhe shumë i respektoj. Praktikisht i mungojnë dy këngëtar fenomenal të skenës shqiptare, ata janë Sabri Fejzullau, ta ho zemrën, një më puq një zemrë për ta qoj prej këndej,
edhe një përqafim shumë të ngrot, ja dërgoj edhe Sinan Vllasaliut edhe ty ta ha zemrën, për shkak të obligimeve të tyre që i kishin në përbot njëni në Amerikë, tjetëri në Zvicër, në Gjermania, në tek nej, qishtu mo, se janë shumë të angazhum, ata s'kishin mundësi të vinin këtu, mirë, po e kanë delegatin e vetë, deputetin, e kanë, njëni e ka vladin tjetëri Dostin, shokon, Ermalin, Ermal ti, e kishti mamën me gatu, ka maru nera mantia për neve sonte. Se oj zemërat, këmë thonë me shku të pranvera, mi marë? Po, më kishë marë mali, mi marë këtu. A, po, atë nanës. E, nusja, apë t'i bënë mantijat? Po, më leqë, shë, gjithë dhe. Po, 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 që ishe t'irë pranverën? Po, dhe. Po, dhe, që ashtu, po, për dhe. Dikush për bënë, në biha. So, shme razi që i për janë, që ashtu. Për ndryshe kështu angazhimet, baja gjithë shpeshta, niva që të kishin pasirë për një pardosht me 26 korrika, a ki të shlirë që atë dotë? Jo, për fatë kësë se kam. Jo. E bënëm lafë edhe porës. A, e bënët lafë, a, që ashtu veç, dhe shta me kalëzu se, ku që e kishë verën, që ta kreqa që ta që aty, verën e kishin, në rase me nëni, adin që mu martu e mi thire, diqka, na shta e gjojnë nëj moment, por të gjithë janë të angazhuar e mësë të flasë për që dostin këtu, që këcen mi tavolina, edhe për babën e vetë, për zemrën, edhe për Sinanin, të gjithë janë këngëtarë të shkëlqyshëm, të gjithë i dua dhe në këto momente, ata s'du mingu, po du mingu këto, për shkak se se cilit i vjen radha e vetë. Qashtu qyshe kanë ngre shortin se me shortion ka kënojnë. Oj lule, oj dajle Shpotë mon moj
goz bishti ti ganit Oj lule, oj lajle Poja ban moj laj me dor jaranit Oj lule, oj lajle Oj lule, oj lajle Po të pres moj goce dhe galaja Oj lule, oj lajle Po se në dy moj goce ka sa se vdaja Oj lule, oj lajle Alexina mi da bolina, fina mi da bolina, fina mi da bolina, ma è buona da bolina. Alexina mi da bolina. Fina mi da volina, fina mi da volina, najbolja da volina. Aleksina mi da volina, fina mi da volina, fina mi da volina, najbolja da volina. Oj ljudje vljini to, kumale moj nanano, oj ljudje vljini to, kumale moj nanano. Vaj to ljude moski der, sede na našo na ber. Vaj ljule moski der, sede na našo na bed. Thank you.
të vogël refeshama. Ati rishin dy trisana, pishin kafe, po me filçana. Pishin kafe, me filçana. Këta dy djemë që tërkohën për rinë në kamë, po bëjnë shyret, mirë po dhe po shërbejnë, mësafirët tanë janë nga restorani Dishka Pozijet, restorani... Ja, fardo shkënë. Po, e restorani që une shumë e preferoj se pritoj me dollë në për restorane, edhe zakonisht e thras balonin ose bakin. Baki, qëfar supe kini të pullës? Okej, mirë. Baki, ose valon, qëfar supe kini të vichit? Baki, valon, amani naj sup tjetër? Sa dushmëri veç nga pijapim që ato që pilypin gjinja, thash. Unë për du tjetër, kena me brokoli, kena kështu, kena kështu, kena kështu, kena kështu, për shkak se i kanë një katër kuzhinjer të udhequr nga... Kumetaj? O, ka shku! Pa qëtu? Të udhequr nga beka, edhe loje loje të supave, tradicionale i përgatisin, mirë po edhe lojet të supave të cilat kërkohen nga të rind, e kur jemi të supat më stharojmë që supat e bodrafkës i përgatisni, pa durt e bekës, pa durt e këtyne, pa durt e juja bileve që qitni do uj, i qitni do supa që aty, edhin kështu, edhe për 5 minuta i kini hazër edhe zdvyn beka, mirë po kur doni me që ju një sup vërtet mirë të shpis, vini në Dishka Pozijet për shkak se beka, përdor kockat e podrafkës, përshkak se jonë shumë të shishme, a o shashtu bek? Shashtu, e të lutna, edhe i bojmë shumë të lezeshme. Une që ta dy e vlada që tu i thira, bekën janola një par muhabeti që e kish atje me dodostat vetë, i thira këta dy përshkak se të gjitha ushqimet që deri tash i përmendëm, të gjitha ushqimet që i pam, i prezentuam, këta të dy do t'i shpërndajnë dhe mësafirët tanë do t'kenë mundësi që t'i provojnë dhe pastaj t'a japin mendimin për ushqimin e caktuar. Ishte dasht me lanë që ushqimin komplet në fund me shërby përshkak se mësafirët e mi që shtot një shoqe jemja për ndryshe kantare shumë e mirë. Ha, qka e ka ndodhë me kantartë edhe me mësafirët? Mun ka dzanë haja. A e kishe dzanë një vesh një tesh? Vetëm se jena mas dite edhe kemi qef me majtë tanë këtë publik edhe ata që në ndjekin kamë. Po këshu një gëzuar të madhe edhe shumë falemderit për ato ushqime që a ishë. Mirë, e mas ushqimit qka shkan? A shkan një kafe e mirë? Një kafe e mirë dhe një sy gjumë asënej. Një kafe e mirë, një sy gjumë, një kafe e mirë, një princë kafe e mirë, normalisht. Mirë po, kafe ndo të ashërbejmë krejt në fund për shkak se kemi njët milion me pi kafe edhe mas e mën një sy gjumë që shpo thote në kela. Une... Vesh sa mi u kalëzu që këta kanë hongër, s'kanë hongër, kanë rrasë, bre. Jonë që kështi hongër. E, po thonë më si thyrë një ndarësëm. Valoj, bre, në hatë, po pitet e mira i bënë. Së s'pëllën bekën mi hongër? Asla? Jo, ma i dhe sëmë devola. Pse se le? Jo, ma vojnë e hatë. Pse se le? Kalëzëm pse se le me hongër piten?
Po, mas fare. Po? Dhe, mi shiku ti. A, unë mi po, qire më re, apo të pëlqen ty, që masa ne, bëk. Qire më re, qire më re, sa më hojmë bashkë këto. Po dhe, e, që kjo, dhe qire, e ki bujt si pizër, këtu i kom gjithë ta mësafer, kështu që kjo metet vesh për mu e për bëkën, a del bëk. Maloj se di. Si del bëk, si del bëk. Ma deloj zemër, po, ti asë për nashen edhe. Unë jalasha tepsin e madhe që i ka, që ta jo që to be bëj ma mirë. Jo, që ta, këto e ka bo veç mu frysh kishe unë e dia, jo me nëngi. Po, të po. Ani mirë, o bo. Mirë, po s'ka fajnë e hati se e ka pashi këtu shumë ushqim. Ka arsa që një me nuk po dim që ka me bo me to. Nëjse, e hojna në apet veç, e din. S'kina që me bo, njëherë jemi ngopë. E, në këto momentet kur jemi ngobun toj, një këngëtare cila ka pru Chicken Fingers. Chicken Fingers zagonisht hahen me koktela dhe kështu edhe në hahen kur je veç, kur je shumë ngobun. Ajo këngëtare është Vjollca Buçaj. Hajde Vjollc! Qëmë bukur për ndryshe sonte, ti do të nga këndosh qka? Do të filloj me këngën Vetë më the të dua. Vetë më the të dua, e tash je largua, e tash je largua. Hajde, qysh është strofa tjetër? Mu e më harrove, tjetrin dashu rove, tjetrin dashu rove. Dhe, ne te, e, tash pojalojmë amanet kongën Vjollcës. Hajde. Thank you.
Shqip lolla hajni gjamadane, hajni gjamadane. Ta pret lolla hajde me gërshone, ta qip lolla hajde me gjilpone, hajde me gjilpone. Iku, aman pecaria.
ishte mitëra ato në për vende, unë do të dëshiroja këto qaste të falenderoj edhe një herë Grand Decor për zbukurimin e studios, për zbukurimin e kuzhinës tonë, ka gjë bukur, sa që edhe të gjithë mysafirët këtu, po mrekullohen me punën që e ka bë Shema. Faleminderit Shema edhe një herë, Shema ne kemi këtu. Ndërkohë tani është koha që të shkojmë me recetën e cekës. Përshëndetje një herë cekës prej këtu, ceka nuk ka pas mundësi të vinte, për shkak se kishte një obligim tjetër familjar. Ne përshëndesim cekën, një mpuq cekës dhe për ju miqtë nderuar receta e cekës. Trëndafili grizi në krem karamel ose krem pasticelli. Fillimisht vlohet dhe zihet grizi. Këtu janë gjysëm litër qumësht, qumështi duhet të vloj, një pjesë vogël veqohet. Derisa qumështi vlohet, përzihet me pak qumësht të veçuar, të ftohtë, tri dugë gris, dy dugë sheqer dhe një sheqer vanilje. Këto përzihen mirë. Në qumësht të nxehtë, hidhet kjo masë e grizit me sheqer dhe sheqer vanilje dhe përzihet vazhdimisht në zjarë të ullët vetë 15 minuta deri sa të trashet të aman masa dhe të zihet grizit. Deri sa grizi të përfundoj së vluari dhe të trashet. Edhe pak, këtu janë dy të bardha të ves, tunde në shkum, të cilat duhet të bashkohen me griz. Të bardhat pra tunde në taman në shkum dhe i shtohen, edhe grizi është i gatshëm, lug-lug i shtohet grizit, në mënyrë që ky pastaj tjetë ma kremoz, nëse i ashtojmë edhe të bardhat e ves. I shtohet edhe masa tjetër, e mbetur, përzihet mirë, deri sa plotësisht kompaksohet. Kësaj mase mund t'i shtohet rrush i thatë ose jo, unë i shtoj zakonisht. Kjo masë derdhet në kallëpa të ndryshëm. Nuk është e thënë si kurse ky, unë zakonisht e qes në kallëp silikoni në formë trëndafili, prandaj edhe quaj kështu griz trëndafil. Modeletat mbushen mirë. Kjo masë është për 6-7 kësi loj matësie. Ena, kudo që i vendosni i derdni, kështu e derdni këtë masë, futët në frigorifer për 1 ose 2 orë, në mënyrë që ta ma tëftohet dhe pastaj përmbyset më lehtë në krem karamel ose në krem pasticeri. Para servimit, pasi tëftohet grizi, përgaditet kremi, me që kremi shumë shpejt mund tëftohet dhe të trashet, aj mund të shërbesh dirisht i nxehtë me këto
trëndafili grizi të ftohta. Prandaj, para servimit edhe përgatitet kremi. Nëse duam të shërbejmë me krem karamel, atëherë nevojitë 3 lukë sheqer karamelizohen duke i përzi në mënyrë që mos ta marrë karameli ngjyrën tepër terët. Kjo është ngjyra karamelit. Largohet nga zjarri duke e përzi i hidhet qumshti. Mirë po me që kjo gufon, prandaj edhe duhet gradualisht të hidhet qumshti dhe të largohet gjithsesi nga zjarri. Kthehet ena në zjarr shumë të ullët që të shkrihet plotësisht sheqeri. Ja, këto pjesë karameli të ngurta tani shkrihen. Në ndërkohë, dy të verdha të ves tunden me pak qumsht dhe një lukë sheqer. Dhe duke e përzi vazhdimisht, i hidhet dy verdhat ves edhe të përzira me sheqer. Mund t'i qitni edhe sheqer vanilje, si pas dëshirës. Kjo përzihet shumë shpejt në mënyrë që veza mos të thyhet, sepse ajo mund të bëhet krejtë si grinca. Mirë, por nëse përzihet shpejt, ajo do të trashet, por jo shumë. Dhe tash, sa të filloj, ta marrë vetëm një valë dhe gufoj, largohet. Kremi është i gatshëm. Dhe mund të vendoset të derdhet në pjatë. Nëse ndodhë që veza të pritet, do thëtë të bëhen ato farë grimca, atëherë mirë është ta kulloni kremin dhe grimcat mbesin, grimcat eventualisht nëse formohen, mbesin në kullore. Kremi qitet në pjatë, ku do të shërbehet bardhoshja nga grizi. E ta zhvendoset trëndafilin nga grizi. Pjata mund të zbukurohet si pas dëshirës. Kjo është çokoladë shkrir me pak, vetëm pak vaj. Kjo do të thot është me kremin karamel. Nëse duam të shërbejmë këtë bardhoshe me krem pasticerie, edhe pse kremin e kemi gatu disa herë në emision, me gjithate unë një sasi shumë të vogël, pra vetëm 250 ml do t'i përgatis krem pasticerie. 200 ml glohen, këtu janë 200 ml qumsht, 50 ml do të përzihet me vez dhe mirë. Këtu është një thupërs vanileje, e cila je shumëshije, mirë po kjo është për 1 litër qumsht. Unë do të marrë vetëm një pjesë të vogël të kësaj pjese të brançme. Hivët në qumsht. Këtu janë 2 lukë mjëllë, 3 lukë sheqer, edhe pse një pjesë mund të hedhim këtu,
dhe dy të verdha të ves. Përzihet mirë mjeli me këta përbërës. E tash, unë zakonisht kur i hedh vanilë, si kur kjo që ja hedha, e kulloj në mënyrë që këto grimcat e zeza të mënjanohen. Dhe në qumshtin valë, hidhet kjo masë, mirë po paraprakisht qumshti hidhet një pjesë këtu, e pastaj, pasi të përzihet mirë, shtohet të pjesa tjetër e qumshti duke e përzi vazhdimisht, deri sa të trashet. Qashtu, dhe kjo zbukurohet zakonisht me qërshi deserti, sepse për vitri ashtu shkon, mirë po mund t'i qitet edhe sipër ndo një reqel, lëng reqeli, dhe edhe për zbukurim, mirë po edhe për shije. Këto janë trëndafila grisi në krem karamel edhe në krem pasticerije. Randa ju zgjatë në kremin dhe nëse i përgatitni juve ju bëfshim mirë e në vitin 2016, paqit shëndet të mirë dhe harmonin familje. Miq të nderuar, e ndoqët recetën e cekës, ndërsa në këto momente unë dëshiroj t'i falenderojmë përsëri sponsorëve tonë kryesor Podravkës, Komoditës, Prince Cafe, Coca-Cola dhe Banka Ekonomike. Falenderim të veçantë shkon edhe për ata që për kujdesin për lukun tim, që unë e mudok ma e dopt, Ylka Brada, që flokët mi pas gjithë trenta, Armendi, ndërsa mos mu dok të sov i vjeti kom, po mu dok një 2-3 ma e re, qëndresa Arta dhe Nagipi. E Arta dhe Nagipi po ashtu për kujdesen edhe për Olën edhe për Anën. Dhe në këto momente unë dëshiroj të ftoj një këngëtar që komplet ekipi, stafi Radio Televizionit 21 e kanë shumë për zemër, a jeshtë, shëpote amnin më rëti, Adrian Liman Mera. Hajde bre, se përta harroj amnin, hajde këtu. A ki Ardian a Adrian? Ardian. Adrian. Ardian. Ardian. E pëse Ardian? Po, të qashtu. A ta kanë qitë qashtu e amnin. Nejse, Ar, do më tonë Dukat. Adrian. Po, mirë është edhe Ardian, edhe ashtu se është Ar edhe Dia. Po. Do më thonë, Dia është Ar. Edhe Adrian që i bjenë, do më thonë, ka Adriatiku. A ne lidhje s'ki me Adriatik, shumë mirë që e ki Ardian. Okej, që nga ki pruti? Unë pullet i kom pru. Që të sion pullat e portesë? A ku i kanë? Ha, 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 prit, a bek, beka i ka shti mund zë. Nxjerë e bek që ti qitu, që ti se erë. Edhe ti dhe përmë da? Qërë Muhammed i përdo të më supërzi. Që to janë që ato pullat e famshme me hudër? Po. Kush i marron këto? I maron restoranti, thirët e bashkimi është në komunën Avesit, Fortes. Restorani Fortes, a? Jo, jo, në Fortes, është të bashkimi të restorani. Kështu që më jënë konti sa e... Qa i bjën braja Fortes, a është najfar venja? Ja keni ndru e mnina, që shko e mnin kështu? Belacar. A, Belacar, okej, mirë, tash o Fortes, a, nge mora vesh që tash. Në dinë se unë e kështu, s'kam haber kështu me emna, me... Ja, duhet më orë tjetë e njerë. Unë e vi se më kanë thonë që qito pula jënë shumë të mira. Që shqipojnë këto? Më kanë thonë agroni, po. Më kanë thonë ekipi, se ekipi kur shkojnë me gjiru, zakon ishtë nalën aty edhe i hojnë qito pula edhe normalisht. E me qka i bojnë me huder edhe me qka tjetër qaj qesin? Valaj, si e më konë kuzhin, po. Si e konë kuzhin, vezh une për ta garantoj që i veget i kanë qitë gjithë qysh. Për qito të ujzit e di që i garant e kanë. Se më ka kalzu aj dosti, aj menageri, tha, nona jeme, tha, gjithë, tha, me vigit, tha, ka pak i bëjke, tha, dhe na që ashtu e kena marë,
Prej nonës. Qit, edhe qitojën? Po. Okej. Okay. Po ti, ti i ki pru edhe qito? Vend bord, vend kuq edhe rakit shpis. Ha! Edhe, si thun ju bure, si... Fuqi. Fuqi. Me qëtë fort. Me qëtë fort. Po, jo me qëtë fort, po me qëtë fort. Okej, okay, fuqi. Kjo vend e bord dhe vend e kuqe... Kjo është nga Ravera, thirët. Ravera. Ravera. Po. Faleminderit Raverës. Një mpuq për venën edhe për pronarët, një për qafim. Po. E që kjo? To e ka bo një farë usta, është për këtë punë që e bënë. Po, për qëto puqje. Ali Riza Hasku. Ali Riza Hasku. Po, e për shumë Zotni dhe Ali Riza Hasku, shumë faleminderit për punën që e ke bo, edhe për qatë mbi... Po, diqka po zhjet, po, ka po kështu të ma special. A e ka punua. Shumë falemderit, një përqafimi ngrot në drejtim të ndin shkon. Unë e bashkë kisha pas qef që na me të gjirut me pa qysh po i punon t'i këto fuqi, por, do t'kemi raz dhe do t'a shohim. Pa tjetë. Qa raki e ka këtu? Raki shpis. Raki ku e ki marë? Raki aj në 2 litrë mi ka donë që e ka pas kështu të përqefi, edhe kështu t'pi ati Ravera. E kjo marrë dhe një të litrë. Do me thonë janë të përzime. Po janë të përzime, po... Ta shato e marrë në gjyrën e kësaj. Po. A, shumë bukur. Janë do sekrete që... Janë do sekrete që e veç në shkenë start i dim. Qishto. Okej, okay, mirë. Ti, kështu, djali ri, mirë, i heshëm. Po, kështu në Facebook, a ki fanë sa heq? Valla, jo 5.000. Një, po veç 5.000 lejojnë aty. Po. Qashtu. E kështu, a ki na Instagram, a na i sena, na i? Maral hi ati. Maral, a, pse bre? Po, jam i martu. Po, Muhameti s'ka Instagram heq, edhe këqyre fanë sa ka 300.000. 300.000, e. Po, a i ki, 300.000, kështu, i ki, kështu, që dihen. E 693. E mirë. Qka do me na knu zemër? Vazhdoj me artizan e lumës, tani i lirim diçka pak ma të gjallë. Artizan e lumës, je. Në, që shoshën shoshën tanë e ku. A, kjo është njëna për aty në kongve socrealiste, adin gjë artizane që i kena qef shumë me punu. Po. A nejse, hajtë knoti, konga është shumë me bukur. Po për qirna kena qef me punu, pak si fështirë. Kosovës të florinite Merë qërë qepi, merë mësele Gostirone të florinite
me tërë dhe njërë. Mosri me mu majnë sonjare, e ka se vartja në qare. Mosri me mu majnë sonjare, e ka se vartja në qare. Thank you.
me arme për shashi, mos me vljana tir vetmi, se pati nuk për mujri. O thaman aman, e hajde, hajde qilo gjan. O thaman aman, e hajde, hajde qilo gjan. Shumë i sljome vjerë, qarës ki pati verë. O faman aman, e hajde, hajde qilo gjan. O faman aman, e hajde, hajde qilo gjan. Haide, haide, cilo gjan.